fillimi i muajit të shenjtë të Ramazanit. Të dashur shikues, ju përshëndesim me përzemërsi në këtë transmetim të veçanë, ku do të eksplorojmë së bashku muajin e shenjtë të Ramazanit dhe rëndësinë e tij në jetën tonë. Ramazani, një nga muajt më të rëndësishëm në kalendarin islam, është kohë e veçantë për reflektim shpirtëror, adhurim dhe përkushtim ndaj besimit. Ai përfaqëson një periudhë të pastrimit të shpirtit. Në fen islame, Ramazani është simbol i mëshirës dhe faljes. Agjërimi gjatë këtij muaji është një nga pesë shtyllat e islamit, duke forcuar lidhjen me Zotin dhe vetdisiplinën. Sot fillon ky muaj i shenjtë, sepse data e tij përcaktohet nga shikimi i hënës së re. Fillimi i Ramazanit ndryshon çdo vit, duke shtuar një ndjesi të re. Agjërimi gjatë Ramazanit ka rëndësi të madhe, jo vetëm nga aspekti fetar, por edhe nga ai personal. Ai na mëson durimin, vetkontrollin dhe ndjeshmërinë ndaj vuajtjeve të tjerëve. Gjatë Ramazanit, mëngjesi i syfyrit është një vakt i rëndësishëm që konsumohet para agimit. Syfyri ndihmon të agjërohet gjatë ditës dhe shpesh përmban ushqime të lehta dhe hidratuese. Iftari, vakti që thyen agjërimin pas perëndimit të diellit, fillon me hurma dhe ujë për të vazhduar me një vakt të plot. Është një moment bashkimi familjar dhe falënderimi. Ramazani ka një rëndësi të veçantë shpirtërore, duke e ndihmuar individin të rrisë devotshmërinë dhe të reflektojë thellë mbi jetën e përditshme. Ky muaj sjell paqe dhe qetësi në zemër. Ky muaj bashkon komunitetet muslimane nëpërmjet lutjeve të përbashkëta dhe iftareve të organizuara. Solidariteti dhe uniteti shprehen përmes ndihmës dhe mbështetjes reciproke midis njerëzve, duke forcuar lidhjet komunitare. Lutjet dhe meditimet gjatë Ramazanit janë thelbësore për përforcimin e lidhjes me Zotin dhe përqendrimin në vlerat shpirtërore. Ato ofrojnë një mundësi për introspeksion dhe përmirësim vetja. Agjërimi në mënyrë të shëndetshme kërkon planifikim të mirë. Konsumoni ushqime të pasura me fibra dhe proteina gjatë syfyrit për të qëndruar të ngopur. Pini shumë ujë për të shmangur dehidratimin. Planifikimi i ditës gjatë Ramazanit ndihmon në menaxhimin e energjisë. Përcaktoni kohë për lutje, meditim dhe pushim. Aktivitetet e lehta fizike mund t'ju mbajnë të freskët dhe energjik gjatë ditës. Ramazani na mëson durim dhe vetkontroll. Është një kohë për të reflektuar mbi jetën dhe për të vlerësuar gjërat e thjeshta. Kjo përvojë përmirëson disiplinën dhe vetdijen. Mbështetja e njëri tjetrit është thelbësore gjatë Ramazanit. Ndani ushqim me fëmijët dhe organizoni iftare për të forcuar lidhjet shoqërore. Solidariteti e bën këtë muaj më kuptimplot dhe të veçantë. Leximi i Kuranit gjatë Ramazanit është veçanërisht i rëndësishëm. Ky muaj është koha ideale për të thelluar në mësimet e tij. Përkushtimi ndaj leximit sjell qetësi shpirtërore dhe udhëzim. Ramazani ofron një mundësi të artë për rritje personale, duke na inkurajuar të reflektojmë mbi veten dhe të përmirësojmë sjelljet tona. Ky muaj na sfidon të kultivojmë durimin dhe vetdisiplinën. Nata e Kadrit është një moment i veçantë për reflektim dhe lutje, pasi besohet se gjatë kësaj nate, lutjet kanë fuqi të jashtëzakonshme. Është një kohë për t'u afruar me Zotin. Ndërsa Ramazani mbyllet, përgatitjet për Bajramin nisin, duke u fokusuar në falënderim dhe gëzim me familjen dhe miqt. Kjo festë simbolizon fitimin shpirtëror pas një muaji agjërimi. Përfundimi i Ramazanit është një mundësi për të reflektuar mbi mësimet e marra dhe për të menduar se si t'i integrojmë ato në jetën e përditshme, duke ruajtur përkushtimin e fituar. Na ndihmoni të krijojmë një bashkësi duke ndarë përvojat tuaja të Ramazanit në komentet më poshtë. Së bashku mund të mësojmë dhe të frymëzojmë njëri tjetrin në këtë udhëtim shpirtëror.